Në Kosovë kanë rinisur tensionet, me sa duket të mpremte në mbrëmje, ndodhi një shpërthim në Zubin Potok, duke dëmtuar rënd kanalin e ujit të Iber Lepensit që furnizon me ujit të pishëm disa qytete dhe korporatën elektroenergjitike të Kosovës. Kurti tha se pas kësaj ngjarje fshihet Serbia. Serbia aludon të kundërtën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dënuan aktin dhe kërkojnë që përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë. Një u ndalua disa orë pas ngjarjes, tjetri u ndalua sot, po e ndiqni edhe përmes fleshit informativ. A mund të përshkallëzohet ky tension? Është çështja KFOR refuzoi sot kërkesën e Kosovës për të dërguar forcat e sigurisë së Kosovës në veri të vendit. Cila është arsyeja e vërtet? Do të bëjmë një analizë të së gjithës me diplomatin Mal Berisha, cilin e kam të lidhur drejt për së drejt përmes Skype-it. Përshëndetje zoti Berisha, kënaqësit jemi së bashku në këtë bashkëbisedim. Përshëndetje, uroj të dëgjohemi sepse jemi në distancë. Po, të gjojemi shumë mirë. Pas pak, unë do doja t'ju njoftoja juve, por edhe shikuesve, nëse arrim të komunikojmë se ai është në teren gjithkohës, dhe dhënë si policisë e Kosovës Kelani, cili do t'na atregoj se qfar po ndodhë sot dhe qfar parashikohet në vazhdim. Me gjitha të ju, zoti Berisha, si e komentoni, si fillim, këtë ngjarje të ndodhur, këtë shpërthim të ndodhur të premte në mbrëmje? Ky është vetëm një shpërthim i zakonshëm, e kam fjalën, apo është më shumë se kaq? Ju falenderoj për ftesën në këtë bisedë shumë interesant, e cila lidhet në fakt me çështje shumë të rëndësishme, të cilat nuk cenojnë vetëm Kosovën, për mendimin tim ka një ndikim shumë më të gjerë se sa rajoni ku zhvillohet ngjarja. Besoj dhe mendoj që kjo është në kuadër të një plani destabilizues të cilin në Ballkan e përfaqëson Serbia, por në Evropë e nxit dhe e inicion Rusia. Tashmë dihet shumë mirë që Serbia është gjë tjetër versus një dorë zgjatur e Rusisë në rajonin tonë. Por për të shkuar Serbia aludon të kundërtën, duke ju referuar ngjarjes së fundit në Zubin Potok. Natyrisht, askush që bën veprime të tilla nuk e pranon fajin. Nuk do thoshte që e bëra unë, drejt. Absolutisht jo, por po t'i shkojmë pak në të kaluarën e asaj që lidhet me vendin ku është zhvilluar ky akt terrorist. Duhet të shohim se si në vitet e kohës së Rankovicit dhe të regjimit jugoslav në Josip Broz Titon, veprimet ndaj Kosovës kanë qenë gjithmonë të tilla, të cilat duhet të marrin Kosovën të lidhur, si më thanë, me një lak rreth qafës dhe ndryshimi i tokave të Kosovës të banuara plotësisht etnikisht në atë kohë nga shqiptarët, siç ishte Kosova lindore me Preshevën dhe Bujanovsin dhe kalimi një pjesë të veriut të Kosovës nën juridiksionin e asaj që njihej si Krajina Autonome, ka qenë, si më thënë, një gurë në qafën e Kosovës. Thënë këte, nuk mund të mos shënojmë atë që në vitin 1972 filloi një projekt shumë i madh që është projekti i Gazivotës dhe Ujmanit, i cili në fakt e vendoste gjithë Kosovën në një varësi tjetër, e cila përbën një pasuri të jashtëzakonshme për Kosovën, ndoshta e më të rëndësishme se vetë Trepça, i cili është një projekt i bërë nga Banka Botërore, nga Jugosllavia, por i paguar plotësisht nga taksapaguesit kosovar, dhe që kap një shifër me sa kam lezuar unë dhe diun, me qenë se kam ponunat rajon për disa vite, rreth 330 milion dolar. Ky projekt, në fakt, mban me uj, ose mban në tutelën e frikës së mungesës së ujit për të pirë, ujit për të vaditje, dhe ujit për generatorët ftohës të dy centraleve A dhe B në Obiliq. Pra, çdo cenim i këtij turbacioni me ujë në siç ka ndodhur në Zubin Potok nuk është gjë tjetër veçse një cenim i integritetit territorial të vetë Republikës së Kosovës, asaj republike të cilën të gjithë po mundohemi ta shohim të mëkëmbur dhe natyrisht të zhvilluar. Në këtë rast unë mendoj që dora e zgjatur e Serbisë është prezente sepse në të gjithë zonën ku është zhvilluar ky akt terrorist, dhe unë kam informacione të drejtë për drejta nga njerëz të cilët janë në terren,
Të gjithë banorët janë të armatosur, të gjithë banorët janë të gatshëm për të ndërmarrë veprime luftarake të cilat e dëmtojnë integritetin e Kosovës dhe natyrisht në këtë rast edhe mirëqenien, sepse ka të bëjë direkt me ujin e pishëm dhe me centralet elektrike. Pra, unë e shoh plotësisht të lidhur aktet të cilat Rusia po i merr edhe në vende të tjera të Evropës, kemi pa shpërthime të linjave në New York në përdetin e Veriut, kemi parë veprime tjera të cilat tani po dalin pa nga Britania e Madhe afër aeroporteve, dhe Kosova nuk mund të ishte një përjashtim në agjendën ruse të destabilizimit të Evropës, të rajonit Ballkanit që është më vulnerabël se gjithë tjerët, dhe aktori kryesor që mund të luajë këtë rol është Serbia. E kuptoj. Thënë kjo, i bie që herët avon do të përshkallëzohet më tej dhe më gjërë se kaq ky tension? Unë mendoj që kujdesi i tepruar që tërgojnë aleatët tanë, qoftë Shtetet e Bashkuara, qoftë Bashkimi Evropian, duhet të kthehet më shumë shpejt në një veprim shumë më të shpejt dhe më konkret. Për shembull, unë do të thotë konkretisht çfarë prisni, se ata e dënuan ngjarjen e fundit dhe kërkuan që përgjegjësit të dalin përpara drejtësisë. Ne kemi lajmin edhe tani që flasim bashkë se një tjetër u arrestua. Po, kjo në fakt është një gjuhë pak e thatë diplomatike, natyrisht që nuk ka mundësi që një vend demokratik aq më tepër aleatët e Kosovës, të cilët kanë investuar shumë për Republikën e Kosovës, të mos e dënojnë aktin, por a është Bashkimi Evropian i gatshëm të heqë sanksionet ndaj Kosovës dhe pse i ka vënë? Kosova është në sanksionet e Bashkimit Evropian. Kur shef që Serbia ndërmerr akte të tilla, të cilat kanë ndikim të drejtpërdrejtë në shëndetin dhe jetën e popullatës Kosovës, pse nuk mlidhet dhe të heq sanksionet të cilat ja ka imponuar pa arsye, dhe ndërkohë që duhet të dënoj dikush tjetër, është dënuar Kosova. Dhe ne shohim që negociatat me Serbinë vazhdojnë, thuhet përsëri një gjuhë e thatë diplomatike që nëse në fakt Gjermania ishte më e ashpër në këtë drejtim, që në qoftë se Serbia del se ka dorë në këtë punë, negociatat mund të ndërpritën, por prapse prap nuk shohim një, si më thënë, një gjuhë të fortë diplomatike ku Serbia të ndaloj dorën ndaj këtyre veprimeve që ndërmerr në Kosovë. E kuptoj. KFOR-i ndërkohë refuzoi sot kërkesën e bërë nga qeveria e Kosovës për dërgimin e forcave të sigurisë së Kosovës në veri të vendit. Përse në gjykimin tuaj? Përse vjen ky refuzim? Çfarë fshihet pas kësaj joje? Po, unë mendoj që ka një përkujtesje të jashtëzakonshme për të mos i agravuar gjërat. Natyrisht, forcat ushtarake të Kosovës në veri të lumit Ibër do të ishin një garanci e madhe për mbarvajtjen e jetës atje dhe në të dy anët e lumit. Por kjo natyrisht shkakton një zemrim në Beograd dhe përrjedhoi edhe në atë mentorin kryesor të Beogradit që është Rusia. Ne shohim që Evropa po ecën me shumë kujdes në qendrimet e saj ndaj konfliktin midis Rusisë dhe Ukrainës, bën një kujdes të jashtëzakonshëm për shkak se unë e kam thënë në një intervistë tjetër në vitin 1945 kur Hitleri po tentonte të prodhonte bombën atomike, specialistët ose ato që njihen si oficerët special të ekzekutiv të Britanisë Madhe arritën ta çmontojnë ujin e rënd që mos prodhohej bomba. Por imagjinoni ku do ishte bota sot, më falni, në qoftë se Hitleri kishte bombën atomike. Po ka ndonjëri sot në Evropë që nuk e barazon vetëmtarinë e Vladimir Putinit me atë të Hitlerit në vitet 30? Edhe ai sulmoi pa asnjë arsye vendet fqinj, Austrinë, Çekinë dhe pastaj ndërmori edhe inkursionin kundër Bashkimit Sovjetik dhe natyrisht bombardoi edhe Anglinë. Po sot kemi njëri i cili ka në dorë bombën atomike, pra një Hitler i ri i cili ka një avantazh më të madh se ç'kishte Hitleri në fundin e luftës dytë botërore. Për këtë unë mendoj që kjo është ajo që përbën një përkujdesje të jashtëzakonshme të evropianëve dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që punët
ti çojnë deri aty ku një njeri i cili mund të ketë një devijacion psiqik të tillë që mund të përdor bombën atomike, aty shkaktoi njerëzimit një humbje katastrofike, e cila dihet se çfarë rezultatesh kanë nëse përdoren një armë të tillë. Kështu që unë them që edhe kjo gjuha e thatë dobët diplomatike për t'i dënuar aktorët, për t'i kapur dhe t'i çuar në gjyq, i cili vazhdon me muaje, me vite. Është qëllim? Është ajo e cila përbën përsëri për kujdesin e madhe që mos i çojnë gjërat në ekstrem. Pra është e qëllim, se nuk besoj që ata nuk e din rrezikun, nuk e bëjnë edhe ata këtë analizë që ju bëni, ëh? Është e qëllim. Gjua e vakët e that apo mos reagimi siç duhet. Unë jam i sigurt që ka ai shumë njerëz të mençur, specialist, analist, strateg, të cilët ndjekin sekond pas sekondet e gjitha zhvillimet dhe natyrisht tregojnë atë prudencën e nevojshme që gjërat mos shkojnë në ekstrem. Por a duhet që shqiptarët e Kosovës, kombi shqiptar, të jetë përsëri viktima e përkujdesjes evropiane për të ruajtur mirë punët e veta? Kjo pastaj është ajo që ne shqiptarëve na bën të jemi edhe ne shumë të kujdesshëm, edhe ne të bashkohemi, të reagojmë me gjuhën dhe veprimtarinë e duhur në mënyrë që të mos bëhemi përsëri viktimë. Ne i dim parullat e që në kohën e shpallës pavarësisë, që domethënë për të ruajtur qetësinë midis në konfliktet që e përbënin Evropën në atë kohë, duhet gjetur një deus ex machina, një lloj zgjidhje e cila në fakt ishte coptimi i Shqipërisë. Por a jemi përsëri në situatën kur mund të sakrifikohemi ne për të ruajtur paqen? Kjo pasaj është një pikpyetje e madhe, por që unë mendoj që kësaj pikpyetje ne shqiptarët duhet të përgjigjemi me shumë mençuri, me shumë maturi, por edhe me shumë unitet dhe jo me përçarje të tilla të cilat në fakt i shërbejnë gjithkujt, por jo edhe çështjes tonë kombëtare. Po nëse ndërkombëtarët europianët zgjedhin të reagojnë në këtë mënyrë dhe situata shkon për keq, kush mund ta ndalonte ekstremin e kësaj situate, përfshirjen e më gjerë se kaq, për shkallëzimin e konfliktit, kush mund ta ndalonte? Po, unë mendoj që përkujdesja e jashtëzakonshme i Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë që në momentin kur i zbrazën bombat e parë kundër atyre në caqeve militare serbe për shiru Kosovën, edhe më përpara natyrisht, sepse ai moment erdhi pas një rrugë të gjatë të ndërgjegjësimit të komunitetit ndërkombëtar për drejtsinë e kërkesave të shqiptarëve të Kosovës. Unë mendoj që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës aleati jon kryesor i cili në një moment caktuar do t'i thotë serbëve dhe rusëve që kur është mjaft dhe nuk mund shkojnë më tej. Natyrisht që Alianca e Bashkimit Evropian përjashtuar 5 shtete që nuk e njohin Kosovën, është në një linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me në një, si më thënë, variacion të vogël, por në thebin e vetë është po ashtu një politikë e cila ndiqet njësoj si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por, tek fundi fare, punët e shtëpisë i zgjidhin vetë të zotët e shtëpisë, dhe unë mendoj që djemë dhe vajzat e Kosovës, establishmenti politik, qeveria, presidenca, parlamenti, partit politike, organizatat, të gjitha janë të bashkuara kur është fjala për ruajtjen e integritetit territorial të Kosovës, dhe natyrisht që ashtu siç kanë dhënë prova UÇK-ja dhe djemët dhe vajzat e Kosovës që luftuan në kushtet kur s'kishin as armë, as struktura të ngritura legale në Kosovën asaj kohë, ata ngritën dhe shiruan Kosovën bashkë me aleatët. Sot, kur kanë edhe një forcë speciale ushtarake, kur kanë polici shumë mirë të organizuar, kur kanë një shtet demokratik që funksionon shumë mirë, një popull shumë të ndërgjegjshëm dhe padyshim një diaspor jashtëzakonisht të ndërgjegjshme dhe të gatshme për të reaguar gjithmonë në ndihmën të Kosovës, kur fjala është për integritetin e saj dhe mbarvajtjen e saj. Unë besoj që ata janë, si më thënë, krahu kryesori mbrojtës e asaj që s'duhet të ndodhë në Kosovë. Kush duhet të trëmbet më së shumti nga vendet e rajonit, Ballkanit, zoti Berisha, nëse përshkallëzohet më tej ky konflikt? Po, për momentin nuk e shoh si një shkëndijë që mund të ndezë vërtet një flakë kështu rajonale në Ballkan, por
Sigurisht që destabilizimi i Kosovës ka ndikim shumë më tek ne në Shqipëri, por jo më pak, pas edhe më shumë ka në Maqedoni. Në qoftë se nacionalizmi dhe shovinizmi serb përdor mjete terroriste kundër, po them tashti, forës, botës shqiptare, nuk mund të mohojmë faktin që edhe ne shqiptarë do të reagojmë, a do të përdorim të njëjtat mjete, natyrisht ne nuk kemi asnjë lloj dëshmie për veprimtari terroriste, por kemi dëshmi të jashtëzakonshme të asaj që ne reagojmë si një trup i vetëm për të mbrojtur trojet tona, edhe kur ato nuk janë politikisht në të njëjtën qeveri, siç jemi në rastin e tre shteteve, madje edhe pjesës tjetër në Preshev dhe Bujanovs, ku janë vëllezërit dhe motrat tona që janë njerëzit më të përsekutuar, jo vetëm në Evropë, por edhe më gjerë, ku të drejtat e tyre shtypen në mënyrën më flagrante, dhe për këtë Bashkimi Evropian, madje edhe aleat jo, Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk marrin një qëndrim fort të qartë dhe fort për mbrojtjen e tyre, dhe kjo rezulton pasaj në atë që njihet si çpopullimi i asaj zone. Madje unë kam edhe ato që kam mësuar nga historia, vetë kalimi i trojeve të shqiptarëve të Kosovës lindore është bërë që me kohë, me qëllimin final që po realizohet për fatkeq sot, për ta lënë në një popullsi e cila me kohë në trysninë serbe do të largohej për shkak të vështirësive të jashtëzakonshme që ju krijon natyra në jetën e përditshme. Pra, thjesht është një projekt i popullimit. Pra, nuk shoh një konflagracion, por shoh një rritje të tensionit dhe një ndërgjegjësim edhe më të madh të ne shqiptarëve për të qenë të gatshëm që në çdo rast të reagojmë si një trup i vetëm, si vëllezër dhe motra. A ka faj Albin Kurti për këtë situatë që ekziston momentalisht në Kosovë dhe a mund të ndikojë ai në përmirësimin e situatës në Kosovë sot e tutje? Natyrisht, kryeministri i Kosovës është njeriu me më shumë përgjegjësi në Kosovë. Mendoj që disa veprimet e tij, të cilat kanë bënë sidomos me aktet që kanë ndërmarrë pas aktit terrorist të Banjskës, ku është vrarë polisi Bujupi, mos u gaboshe, ka emrin Bujupi. Masat e tij kanë qenë masat të domosdoshme, të duhura, dhe që ka realizuar një çarmatim të deri në informacion të popullatës serbe dhe të grupeve terroriste. Natyrisht nuk është dhe fort lehtë ta kontrollosh atë zonë kur KFOR-i nuk lejon futjen e trupave të Kosovës, ndërkohë që kufiri në veri është i hapur dhe ku kalojnë dhe hynë e dalin si në një hanë pa porta grupe terroriste të sponsorizuara nga Beogradi. Ai kritikohet për shumë gjëra dhe unë nuk kam tagrin që ta kritikoj atë për ato që bën. Por ajo që mua më bën ta simpatizoj dhe në tërin e ti është që ai nuk ka bërë lëshime në atë që Serbia, duke patur një mbështetje shumë të fortë nga Rusia dhe një frikë që Rusia ka imponuar ndaj vendeve të perëndimit, ai ka qëndruar fort për të mos bërë lëshime të cilat e bëjnë Kosovën një shtet disfunksional. Dhe në këtë rast, komuniteti ndërkombëtar nuk është i lumtur me qëndrimet e Albin Kurtit, por unë do të thoja se në qoftë se ai do të lejonte që Asociacioni i Komunave Serbe në Kosovë të merrte pamjen e një trupe ekzekutive me të drejta të tilla, të cilat dalin jashtë kushtetutës së Kosovës, jashtë kuadrit konstitucional të Kosovës, dhe marrin të drejtën e ushtrimit të detyrave të cilat ja u dikton Beogradi, në qoftë se ai do ta bënte këtu, për mua do të ishte një kryeministri i cili në histori do mbetet si njëri që ka bënë një lëshim i cili mund marrë edhe dëmkën e tradhtarit. Por në rastin kur ai bie dakord me komunitetin ndërkombëtar që shoqatat e komunave serbe në Kosovë të kenë statusin që kanë shumë shoqata të tjera në vendet e ndryshme, të cilat ndonjëherë organizohen në baza etnie, ndonjëherë në baza lokale, ndonjëherë në baza interesash, por që nuk prekin kushtetutën e vendeve ku janë ato, u mendoj që për atë ai duhet të mos
hezitoj për ta bërë atë. Por në rastin kur atij kërkohet që të lejoj ndërtimin e asociacionit të komunave serbe, të cilat kanë ato atribute që unë i përmenda më parë dhe nuk dua t'i përsërisoj, mendoj që qëndrimet e tij janë të drejta. Natyrisht ne vërmë vazhdimisht që ka disa lloj paknajsish nga vendet perëndimore, të cilat në fakt ndonjëherë mbase dhe këtë e them duke qenë njëri i lirë, jo duke profesuar askënd, mund të ta përdorin Kosovën si monedhë kusuri në rastin kur Serbia imponohet shumë për shkak sepse me sa duket kohëve të fundit është vënë re shumë qartë që Aleksandar Vučić është ndoshta njeriu i vetëm në Evropë dhe në Ballkan nëpërmjet të cilit kancelaritë perëndimore mund të gjejë ndonjë farë rrugë për të biseduar me Vladimir Putinin në kohën kur Putini është i akuzuar nga gjykata ndërkombëtare etj. I dim ato. Pra, për ta bërë Vučićin një negociator të dashur dhe të pranueshëm dhe të besueshëm për perëndimin, atij duhet t'i bëhen sallëshim. Edhe lëshimet ku do t'i bëhen? Në Kosovë. Dhe nëpërmjet kujt do i bëhen? Nëpërmjet Albin Kurtit. Dhe për çfarë do t'i bëhen? Me ndërtimin e asociacionit të komunave serbe, të cilat e kthejnë Kosovën në një shtet disfunksional, sepse po të shohë shtrirën gjeografike të komunave, ai është një shërit që bjen nga Leposaviçi dhe del deri në Gjilan dhe në Gračanicë dhe kur të donë serbët mund ta ndërpresin qarkullimin, mund të ndërpresin ujin, mund të bëjnë veprimet të cilat e bëjnë shtet të pa funksionueshëm Kosovën. E kuptoj. Faleminderit shumë zoti Berisha për këtë analizë që i bë situatës atje. Faleminderit edhe ju dhe më vjen kënaqësi që të flas për Kosovën. Më vjen keq që nuk arritëm dot të komunikoni me zëdhënësin e policisë së Kosovës. Unë anoncova, është vërtet e vështirë të komunikosh me të tani sepse ai është në terren edhe hera e rës nuk kapin valët e celularit për ta thënë shqip fare. Kështu që faleminderit për analizën që i bëte edhe njëherë situatës në Kosovë dhe ju uroj punë të mbar. Edhe ju faleminderit dhe ju urojmë Kosovës më të mirën e duhur sepse e duam shumë. Patjetër, bashkohem me ju. Faleminderit. Kemi përfunduar këtu programin për ditën e sotme. Ju falenderoj që na ndoqët. Ritakohemi sërish nesër në të njëjtën orë.